Mos ekzistenca e gjykatës shtuese është një kolaps thelpsor i sistemit drejtësisë, i cili qartazi është me prapavijen politike të Tiranës për të kapur sistemin. Ne jemi në kushtet e një grushti shteti dhe banditizmi kushtetues. Nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lartë, nuk do ketë gjykata apeli, nuk do ketë gjykata rrethesh, pra nuk do të kemi sistem gjyqësor. Duhet ta kuptoni që jemi përballë një kolapsi institucional. Ky është shqetësimi kryesor i opozitës prej javësh. Ja drejtojnë kuvendit dhe qeverisë. Ai që vendos të përgjigjet është kryeministri Edi Rama, jo nga foltorja e parlamentit, as nga zyra e kryeministrisë, por nga rrjetet sociale. Po mbetemi pa gjykata të sipërme? Jo. Po operojmë organizma të kancerizuar që e degraduan deri në kockë drejtësinë. Më mirë djepi bosht se shejtani brenda. Ky pastrim është shpëtim për dekada e breza që vijnë. Rilindja e këtyre gjykatave është vetëm çështje më pak se një viti. Ndërsa kryeministri premton zgjidhje në më pak se një vit, deri atëherë është përsëri kohë e largët për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ja ka kthyer përgjigjen po në rrjetet sociale. Djepi bosht i gjykatës kushtetuese i duhet krye shejtanit për të mbrojtur mega aferën 200 milion euro me grabitjen e teatrit kombëtar. Ndërsa shejtani në djepin e prokurorisë ju duhet për të mbrojtur lidhjet me krimin dhe aferat korruptive, nga Tahiri te Xhafaj, nga Dako te Veliaj, nga Gjiknuri te Ametaj, nga Sejdini te Roshi me shok. Por pavarësisht deklaratave të kryetarëve të dy partive më të mëdha në vend, mungon informacioni se kur dhe si do të mbushet me prokuror dhe gjyqtar të ndershëm djepi i boshatisur i sistemit të drejtësisë.